Në trimni me këta gabim. E merr në qafë vendin, i bën gabimet e kështu. Këto vlerësimet e mia rreth Kurtit janë të bazume në efektet e qeverisë së tij që i ka ndodhë vendit. Pra, askush s'muj e, s'muj e qet në pikëpyetje ose mohon, që Kurti e ka marrë ndihmën e listës serbe, e vetmja herë që ka votue Kurti, VV, edhe lista serbe është me votue ligji për pagën minimale që mos mu përfshi veteranët e UÇK-së. Pra merrne me mend, imagjinone, në tokën e Kosovës, të çlirume prej UÇK-së, qeveria atyre, qeveria Kurti, i ka votu mos mu përfshi në pagë minimale veteranët. Po kjo a do të thot, a do të thot zoti Haradinaj që direkt ka qenë një lloj akordi se kjo ka mundur të jetë edhe një veprim bizantin i dikujt tjetër. Po të unë vi, të votoj edhe të bëj, edhe të shkaktoj ty problem në spektrin politik, edhe të mendoj njerëzit që ti je në harmonizim me, me Beogradin e me listën serbe. A e keni menduar këtë? Ja, do të kisha pas dëshirë me qenë ashtu si po thu ti, po faktet na kanë dëshmu ndryshe, i keni bisedat telefonike me ta, e keni marrëveshjen, që janë marrë vesh për votë, dhe e keni dorën e ngritne në Kuvend Kosovës, nga VV dhe lista serbe, se partitë shqiptare tjera nuk e kanë mbështet, e kjo është realiteti për fat keq, është e tua një tendencë me denigrue këto vlera të lirisë në vazhdim.